Në nisje të kohës së shenjtë të Kreshmes, Arqipeshkvi i Shkodrës Giovanni Peragjine ka përcjellë një mesazh drejtuar besimtarëve duke cilësuar këtë përjull si një dhuratë hiri dhe një mundësi e çmuar për të rikthyer vëmendjen tek ajo që është thelbësore. Të dashur vëllezër dhe motra, me shenjën e thjeshtë të hirit, kemi filluar rrugtimin e kohës së Kreshmës, duke hyrë në një kohë të shenjtë dhe të favorshme, ku Zoti na thërret në emër dhe na fton të kthehemi tek ai me gjithë zemër. Imzot Peragjine thekson se Kreshma nuk është thjesht një përpjekje morale apo një seri praktikash të kryera për traditë, por kthimi tek thelbi i jetës së krishterë, të vendosim Zotin në qendër të ekzistencës son dhe tek ai të rizbulojmë fytyrën e vëllait. Në mesazhin e tij, Arqipeshkvi ndalet edhe tek domethënia e pendesës. Pendesa do të thotë para së gjithash të ndryshojmë drejtim, të riorientojmë zemrën drejt atyre gjërave që japim kuptim të vërtet jetës son. Ai vë në dukje se kur Zoti nuk është në qendër të jetës, marrëdhënia dëmtohet, komuniteti dobësohet, shpresa zbehet, ndërsa kur Zoti rikthehet në qendër, pastrohet shikimi ynë dhe ndryshon mënyra se si shohim të tjerët. Duke u referuar realitetit shoqëror, Imzot Peragjine thekson se toka jon ka përjetuar dhimbje dhe prova dhe se qyteti përballet ende me varfëri, padrejtësi e dhunë, duke shtuar se ne duhen të krishterë të pajtuar, të aftë të ndërtojnë ura dhe jo mure. Në përmbyllje ai kujton se Kreshma nuk është kohë trishtimi, por përgatitje për gëzimin e Pashkëve, ndërsa i fton besimtarët që këtë rrugtim ta jetojmë së bashku si kish, me zemër të rinovuar dhe besim më të gjallë. Kreshmë të mbar, e Zoti ju bekoft, përfundon mesazhi i Arqipeshkvit të Shkodrës.